Okej, jemi rikthyer në transfer, jemi gati, jemi duke u bërë gjërat gati. Absolutisht që siç u thash pak më përpara, do të propozojmë me Ilir Dushkaj. Mirëmëngjes, Misera. Mirëse dëgjeta. Faleminderit që jeni sot këtu. Është kënaqësi. Dhe çfarë propozojmë sot më? Hidhni një sy, hidhni një sy pak tavolinës. Dhe do kemi koktejle fantastike që sot do t'i realizojmë nga duart e Ilirit që tani Iliri është nga ata njerëzit që me thënë të drejtë nuk është ka shumë nevojë për prezantimin tim, pasi është një ndër barmanet më të njohur, një ndër u skuqe tani. Ja zdukesh nga mika. Jo po jam skuqe me dikuj vet. Realisht un për të çakave është vërtet që Iliri është një ndër barmanet më të njohur në kryeqytet dhe kemi me kënaqësi të madhe ditën e sotme në studio. Faleminderit shumë një herë. Është kënaqësi. Kemi zgjuar mëngjes herët. E po kesh. Se zakonisht i barman nuk zgjohet kaq herët. Po për ju bëna me kënaqësi, kështu që. Faleminderit se e diu që është një vuajtje e madhe të zgjohesh në mëngjes pasi ke kaluar gjithë natën. Ore, shiko, po pinë njerëzit edhe në këtë kohë pandemie? Po pina që të bëjmë të shisa ato shofin gjëra, dëgjojnë gjëra, dhe ka në bëjmë pinë që t'i harrojnë. Pra e para shikoni vetë që kjo bisedë ditën e sotme do jetë shumë e mirë dhe plot humor. Për para se ne të nisim, sigurisht për të propozuar disa prej atyre, po i quaj receta, së unë jam sërë të quaj receta. Po, receta. Receta janë teknikisht. Do vëmë diçka të thjeshtë që tjetë, që tjetë mund të të bëjë njerëzit edhe në shpite, me thëmë, pa pas komplikime shumë të mëdhaja. Kush janë më të kërkuarat, po të pyes pak për para, janë ato alkoliket apo analkoliket? Shiko, njerëzit tani duen nga i herë dhe të bëjnë ca dieta dhe kërkojnë të evitojnë alkoholin, po që ajo duron 2 javë, 3 javë, një muaj dhe pa përkëtën të alkoholin. Sigurisht s'ketë nga janë banë, po? Qik alkohol duhet të ndimon për tretje, ndimon për në këto kodë vështira, ndimon qik për rritin e vetbesimit, imunitetit, shumë gjëra. Imunitetit mendorë. Të harrosh, të kujtosh të gjëtë bukër të dikurshme. Kërë që alkoholi është i pa e vetushëm. Si është tjeshtë jetë ajë një barmani? Jam shumë kurios të ati. Êshtë shumë e bukur. Pse? Sepse tjetë mes njëzve që duen dhe frehen. Të gjithë shkojnë punë, edhe janë të zenë me punën e tyre, me procesin e punë të tyre, me halët e tyre, po i qimë këshu, mënyrën popullarë. Ndërsa neve jemi me njëzit që vinë për t'i harru halët e punës, edhe vinë edhe ndjerë mirë të neve, që eshin janë të lumëtur, kërkojnë lumëturi, kërkojnë simpatinë tonë, kërkojnë energjinë tonë pozitive. Ne pas të kemi fatin që flemë dhe i vonë në gjesë, edhe... Shiko, është një fati madhë. Mas ditën jemi pozitiva. Kërë përësish, kurse në gjesë, ja, përshamë me pashë në vetën, nësot e mdash më të gjunë në orën 6 për marë në qikë buzqeshë, asë përshamë këshu. Por që kjo është e bukur, sepse je gjithmonë mes njerëzve që vinë të shiojnë, vinë të knaqen, vinë të ndjehen mirë, dhe më thamë. Kam përshtypjen është e bukur edhe sepse edhe ti bënd të ndjehen mirë, kuptimin që ti realisht je pak energji, mund vite këti një njeri cili është buzvarur dhe ti bënd një koktejl. Këpëse është arti jonë, pra një barman i mirë dalot të komunikimi, pra gjithmonë njerëzit, në Shqipëri nuk është shumë ajo tradita që klientit vi në banak ku të dje atë pozitivitetin e baristit. Që të futete në bisedë edhe me barmanin, që kemi parë për shumë nga shtetit. Por sepse ndodhë që jo gjithmonë barmanët kanë edhe ato kapacitetet e dura që të komunikoj me një klient. Pra duhet të jesh informuar, duhet të kesh ca kapacitetet edhe në komunikim, përverse atyre një horive profesionale që duhet të kesh, që të dishti i shërbesht të më bashkë. Në Shqipëri akoma kam mungesa, por që unë për të tërheqë të vëmendjen, kam kryu një koleksion që është nërë më të mëdhenjë besojnë në botë, ka 1200 shishet ndryshme nga gjithë bota, kërë që për një tuajt ma gjepse në kur vina ty, është gjëja parë që, wow, si ka mundësi që kjo gjëja është në Shqipëri, s'ka mundësi, shofi nga herë dhe atë GPS-en të sërëllarit për të dhemi në Shqipëri, por që edhe shqiptarë kanë fillu të mësojnë, ka një që duhet në pingjërat veçanta. Të është dashë shumë punë për ta praktikë. Po për të bëha gjo është ulltu pa fundë, sepse në produkte që nuk janë komerciale, që nuk i gjenë t'i marrësht në dyqanë, dhe përthonë. E këtu flasim këtu e 9 vjetë tani, që koloniali bërë 9 vjetë, tërsa tani ka fillu qik tregu të sjedhë sa produkte këto 2-3 vjetë e fundë, bilës maj menë gjithë po furnitorë që i kanë sjedhë, para 2-3 vjetëve vinin të lokali aty dhe i kishe me letrë, me lapsë dhe shkëruan, bërë një foto. Unë se kuptet, si ka mundësi, thoshe, kartë të unë, sepse ato ishen, kishë në bizneset e tyre. Oke, oke. Por që... Shiko, qëfar duat të të pyës edhe unë ty, sa vite u bo njerë që ti je barman, dhe pse vendosit të përsh barman? Shiko, unë kam 25 vjetë që bëjë këtë profesion. 25 vjetë? Normalisht e kam filluar... I vogën? Si eshtë?
Unë kam rënë universitetin në Shqipëri, pastaj kam ikse emigrant Itali. Okay. Kam filluar ndihmësin e baristit në fillim, pastaj mora profesionin pak nga pak, evolua. Mirë ke bërë. Ka dhe një histori të vogël ku bojo ajo shkalla ku krijoi ajo shkalla ime e ndryshimit nga ndihmës në barist, sepse këtu e 25 vjet më parë ishin pak koktel barët vërteta në botë. E vërtet, po. Pak pa. Në Itali mund të ishin 10, 15. Thonë, unë punoj në një nga këto. Edhe një moment saktuar, dhe ti karikohesh, sepse thu, wow, unë punoj mes këtyre njerëzve, është ajo movida milaneze, njerëz të bukur, njerëz të e qefit që e kanë harruar, e kanë mbyllur atë orën 5, e kanë mbyllur jetën e punës, dhe tani duan vetëm të fre. Edhe ti futesh te ajo botë aty, fillon futesh te ajo botë aty, nga i konservativi shqiptar, që nuk flet shumë, që nuk ndihesh i sigurt, ndihesh pak inferior, sepse normalisht. Çka është dojmë? Ajo botë. Edhe fillohet lexojën, po, ke përshtin shqiptar timi kështu që nga ato qenë të punës, qenë të lexuarit, edhe fillohet mësojën gjitha koktejle, gjitha gjërat. Në një moment caktuar... Faleminderit që na erdhi në plan, na erdhi edhe një element tjetër. Banaku kishte dy barmen, barmen e parë edhe një barmen të dytë. Edhe vi një klient i thot barmen të dytë, falë, du një screwdriver. Edhe kjo thot, po, pa tjetër, sepse kjo është mënyrë edhe me busjeshje. Tërko i afrot kolegu ti, që ishte, i ka po barmen, më falë, që është screwdriver? Me atë fjallin e ndytë që i kanë italianët. Edhe i thot, ups, my man. Edhe unë si që kisha gotat këshu, edhe i kaloj mrapa, i thamon, suko dhe rancha e vodka, lëngë portokalet edhe vodka. Edhe më shikonaj mua këshu që, a mu bo kjo, këto. Ndërko, gjithë historinë e John Pronari, që ishte një nërë barmet me të mirë të lisë. Edhe zbëzoj, në fund darkës, më shiko, po ti ku e dije këte? Po, është e filmi, është një film që, është ajo Bora, është një film që bëhet në Pogradec, që i thotë, po, edhe unë lexoj, edhe unë ti. Unë isha i vetë me diplomë aty, ishin gjithë kështu. Gjithë si, ajo është... Ajo është start. Në aty pas të fillohet ndryshoja dhe... Ajo është start. Mora një pozicionin tim, pas të i... Falë zotit, pas 6 muajve, unë arrita që të bëj punë në këtune dy baristave, i bëja vetëm. Dhe pas të fillu në ofertat të mbledhin kartonin. Absolutisht, dhe e rritur sigurisht profesionalisht, pas 25 vitesh tashmë jenë një ndër më të njohurit. Tani, që mos na shkri akulli. Tani, shiko, ka marrë akull masiv. Po pra, shumë që është nga ta këshut më dhejnët. Kështu që kjo është, pra ndër mund të shkrinë sa të dojmë, po prap do mbez diqka. Do mbez diqka, shumë një. Do javim dhe janë disa propozime, me qëfar të tani? Tani, unë mendoj, të bëjmë një kukte që bëhet parë kolaj në shpi. Kjo akull, në qëse nuk e keni në shpi, nuk ka problem, një fëtë të kjetë akull tjetë. Kështu që kjo është për akull i sa me malë tjetë. A është më shumë Kjo është qështje fizike. Me ndova që zdoj zinte. Jo, se bërë gati një tjetën e preve që të sepat. Po, është qështje fizike, që sa më shumë tjetë masa e ftohtë e bën që të shkrinë më nga dalë, pra e dominon temperaturën ambientit të supraalkolikut. Kjo është ideja. Kur gjithë më dhoni mu, se hedhë, ka qenë dikur edhe në Shqipëri kjo që, u e sa shumë aku, do me... Sa si aku dhe sa më shumë aku të kesh, e që me pak shkrinë akuj. Pra që ti pinë atë pje që ke prodhu, jo aku në shkrirë bashkë me dike. Pra merë një gotë, hidhë një whisky, edhe fut një kokër aku, dhe aku i shkrirët komplet. Fut këtë këtu, kjo bënë që aku i të ftohët, më falë, whisky të ftohët. Edhe aku i në mos shkrirët, kështë që ti pi, whisky në ftohët, sepse e shqedhimi. Okej. Kjo është një të gjë ndodhë me koktejlet. Gjdo i hedhim, se? Tani, unë kam bënë një seleksionim gjinrash. Ja, do marim... Këtë përjula është përjula e gjinrave, edhe për ca vjetë. Thjeshtë, gjin... Pse ka përjula të përcaktuar? E, ka përjula vodkës, që të venere është... Për shembull, filmi me James Bondin, 007, ai për çdo sezon ka një produkt që i thotë dua një martini cocktail, por me vodka. Ose dua një martini cocktail, ose dua një birë. Është çështje komerciale. Edhe aty fillon historia. Nuk e kisha parë kur. Qose deri para 10 vjetësh kishte në treg botëror 50 gjinë, sot mund t'jenë 2000. Po, okej. Nuk e kisha parë kur, nuk e kisha parë kur. Në këto 250 janë të koloniali. Aha, okej. Pra dhe është gjë shumë e madhe. Hecim tani? Tani, gjinin ne kemi dy mënyra. Ta bëjmë thjesht, si që kemi bëjë gjithmonë. Pra gjin, akull, edhe ujë tonik, një fetë limonit. Ose, si që bëjmë neve, që i aromatizojmë. Me lullë shtrydhe. Pak, petale lullë shtrydhe. Pra që mos ta, kjo është pastaj si pas dëshirës. Shpesher femrat e duen qik më të aromatizuar. Okej.
Edhe meshkujt e duan, por nuk e pranojnë. Do, fusim, pa, luajmë edhe me ngjyrat, luajmë edhe me, edhe me shijet. Ta, edhe lule shtrydhe, edhe burziloku, japin shijet në vetë. Okej. Okej, e bukur shumë. Okej. Tani, do fusim. Qa në këto? Këtë në portokallet thata, që i bëjmë vetë neve. Po. Kjo nuk je parom, kjo je parom vetëm që se ti vënëm të apish. Pra kjo duhet të rritë, të hidratohet, pra duhet marrin lëngjet. Edhe një yll aniseti. Okay. Edhe imi gati. Pojmë edhe ujë tonik. Ujë tonik. Pase ujë tonik është si pas dëshirës, ka disa loj ujë tonik sot në... Okay. Në treg, fillon nga ato me klasiket. Klasik, pak më me shije, pa shije, tjere, tjere, mos ju bëjmë kot reklam televizive se... Por, ka lojtë ndryshme dhe në basë të shijeve të uja përdojnë i cimë të shironi ju. Si pas dhe shijes, andaj nuk dhash ema, nuk dhash asë preferencet e mija. Më mirë. Ok. Êshtë gati kjo? Tani kjo është gati. Wow. Besoj që edhe në kamerë duket bukur. Kjo, yllë bukur. Kjo është sekreti. Kur erdhë në Shqipëri, shikoj revista shqiptare që bënë flisin nga një herë për koktelet, edhe jepin gjithmonë ato siç bën në Gjermani, siç bën në Francezë, siç bën shumë tjerë, që koktelin e japin një diçka me ngjyra, e bardhë, çile, kuqezes. Po, një me ato me shtresa. Ajo është një shpiftësirë, më falni për shpreh. Sepse ajo nuk ka mundësi as të shprehësh artin. Po ka qishin një urit atë. Tani një urit. Po ishte para 10 vjetë, ishte gjithë bota kështu, ëh. Pra? Sot kanë ndryshuar. Kjo është ngjyra e koktelit. Pra, gjithçka natyrale, të freskët që japin aromë. Zonja dhe zotrimi se erdhët në barin e ABC-s mëngjesit, si atë kjo është një ndër koktejlet më të bukura që unë kam parë në të një herë. I pastër dhe kombinim... Po duhet të provosh, ama. Pastaj, kam edhe një intervist tjetër, pastaj nuk mund të do. Jave një propozim tjetër, i njërë sepse unë po qëndroha me ty, i bie që ta mbyllë emisionin në orën 12. Tani do bëjmë diçka tjetër. Do të filloj pijen, pastaj pas 12. Këtë nuk e kam përgatit fare. Di që janë fut këto gjërat mërë mbonë, në makinën time. Dhe kaq. Edhe kaq, po tani po shohim çka kemi këtu, kemi diçka. Jo një herë. Atë. Më bukur. Si gjithmonë. Yllë bukur. Çka kemi? Aku? Aku kështu. Ta mos harrojmë si herë. Sa më shumë aku, bën që ne të ruajmë cilësinë e produktit që kemi përdorur. Atëherë. Çdo herë tani të shoh. Tu kemi shumë gjëra. Kemi ginger për shembull. Okej. Okay. Gingeri është një produkt i cili përdoret tashmë shpesh, edhe një jetë nga shqiptarë, se më përpara ne nuk e kemi pas një. Po, gjenë ku do të një, unë dikur e sjedhja nga Italia, si qarë, qëfar halës kishin dikur. Shiko, edhe kokteli që ne bëm, është një kokteli cili është i thjesht dhe mund të abonin në shpi. Pikrisht. Do më thonë nuk ka asë një gjithë, kështë këtu gin tonic, gin edhe tonic, pra praktikisht. I aromatizuar. I aromatizuar. Okej, ginger, ginger të freskt. Qik borzilok, mua më pëqenë borzilok, më base. Ose jo, formimi italofil, si që kanë zazicin në greke, për shumë. Pa ku këte me zazic? Me zazic? Si me zazic? Peshaka. Jo! U, me që jam këtë zazicin, se më kujtove zazicin. Qofi qik tavën, se kam edhe një tavë që më përgjët. Sheg? Po. Ti di që unë kam një plantacion shegesh. Plantacion tëndin? E. Ka shumë i to? Po, të zë gjë që është bio, më pëlqen. Këtë që shega është, për mu është fruti i të ardhmes, sepse ka vlera shumë e tepër se sa portokalli, për shembull. Vitamin C ka përmbajtje shumë të lartë. Okej. Okay. Kjo ka shega, që bëj qik pis. E, për tani. Po shegë më? Shegë më? Okej. Okay. Tani, do shtryllim qik. Lajmë, të freske. Kjo më rokla, kjo mund të bëni me mënyrat ndryshme, po. E gjeni, kam edhe unë këtu. Kjo është qik me profesionale, po. Jo kaq profesionale, e kam më modeste. Jo, e kam fjalën që mund gjetë edhe në shtëpi, po edhe poshtë të supermarketit poshtë shtëpis i gjen këto. Po lajm, më mos e ngatroni, mos thoni, "Oh, s'kam lajm ndonjëherë portokall, kështu limon." Limon. Jo, jo, lajm. Në këtë rast, lajm. Ç'është kjo? Kjo është një ekstrakt lulës së shtogut, i thojmë ne në Shkodër. Po. Elderflower është. Po. Pra, do aromatizojmë çik. Kepa të freskin. Zakonisht elderflower, të ekstrakt në elderflower përdojnë venet gjermanike. Dhe Gjermania, Austria e përdojnë shumë ato. Ato përdojnë edhe atë rushin e shtogut. Po.
që ne në lagjë dikur nuk na lidhen me prekë, thosh që është rrush i gjarë për ti. Po ato e bëjnë shirupte, e bëjnë lëngje edhe shumë i mirë për ti. Unë nuk e di pse s'na kanë lënë. Nuk na lidhen nga pa dituria. Ignoranca. Tani, banë, do përdori një gjinë. Qa gjinë është ky? Ka në gjinë të çantë? Nuk do i bëjmë reklam. Jo emrin. Ky është një gjinë që bëhet, ka ingredient borzilokun edhe gingerin. Pra një nga ingredientet aromatizues është borziloku edhe gingeri. I kemi pjesë të receptës, po? Tani fillon pjesa më e bukur e baristave, barmanëve. Tani këtë shekërojmë edhe shekrimin edhe vetë. Se ju shikojnë se ti bëjnë këtu. Dhe tregoj pastaj që mos ta prishin këto këllë. Kjo lëvizje këtu është ftohse edhe miksuese. Pa u thyë akull. Që do thotë, po s'u thyë akull, nuk ujzohet kokteli. Okej. Okay. Janë ato që bëjnë tik po, ajo duket e bukur. Por realisht ai ka thyë akullin. Akulli sa me copat vogla të ket, aq më shpejt ujzohet. Po. Pra i ndryshon strukturën pjesë. Gjithë pjesë. Po kam parë edhe nga ata që xhunglerojnë kështu i hedhin e kapin kam brapa. Ai pastaj për xhunglerë, por nuk është vënë për të pi. Okej. Ai është cirr. Voilà. Oi. Tani ta dekoroj. Aha. Pra ngjyra të thjeshta, pastra. Më pëlqen shumë që ti je tek baza e elementëve. Shiko, edhe në kuzhinë, një shef i mirë është që bën një pjatë me pak ingredient. E vërtet. Po shtove gjithçka, pra ti jep shije pak ingredientëve, ajo është aftësia. Se pastaj ato shije në brenda ka kur të fusësh gjitha. Pikërisht. Ç'të hedhësh tani? Na bëre kurioz. Tani kësaj këtu do. Do të shtrydhe. Do. Okej. Okay. Po kjo është thjesht për dekorim. Do i marrim majën kësaj. Se pas e të thushtë, i bëjmë foto këtyre? Do i bëjmë foto që shkime okay. Të? Ua! Kështu që të. Ha? Okay. Edhe një spec. Spec? Kisha një spec kuq. Spec? Spec në koktej? Yes. Jo, të kisha parë ndo një spec. Të. E poj, hera, sa të rosh do mësosh kësë kanton, hera e parë që shofë... Tani kemi borzilok, kemi spec, po? Difusin bëjmë një pasta. Okay. Oh, shumë e bukur, është rumë shënduar. Ky është propozimi i dytë. Kanë emra këto koktejlet? Jo, ky dytë thash e bëmë tani bashkë. E bëmë kështu? Pa, për qefin ton. Po kaq. Për Terezin ton. Domethënë, më thuaj pak, ndalemi pak kthejmë vëmendjen tek pjesa e shekerimit, se shekerimi ishte shumë i rëndësishëm. Tani shekerimi ka një lëvizje rrethore. Pra, shkon këtu. Gjithmonë edhe mbyllja ta pastrojmë çik të tregoj. Po. Do e provosh? Jo. Sa më frish koktejlin. Por do mësosh pse do. Do mësosh. Atë sa do rrojmë do mësoj. Kjo është e vërtet, sa të rrojmë. Tani për ta ndjer tamam duhet të hedhim akull. Po duhet akull. Zakonisht për ato që mësojnë, ne hedhim ujë. Ashtu ë? Po. Do të prishë alkoolin dhe zhynë. Patjetër, patjetër. Tak. Tani. Zërin nëse nuk duhet të alkooli, po. Mbyllja është këtu do jetë në zero fare. Edhe këtë është ngritur, shikon? Okej, po. Një goditje e plot. Edhe shekri pjesa e bostonit të inoxit mbahet me shtëpi nga klienti, pra sepse presupozohet që ti gjithmonë ke një klient përpara, që edhe po plasi qelçi, lagë ti, po jo klienti. Okay. Edhe bëhet kjo lëvizje këtu. E menduar, gjithaja e menduar. Është kjo lëvizje këtu, shikon? Provoj tani. Maje këtu me dy gishta, këtë pjesën e bën bravo. Kështu? Kështu. Mbyllet ose do të lagësh klientin. A kështu? Okej. Okay. Zjatë dorën, zjatë brylin. Se kam duar tash të gjata. Ai sa mundesh. Bra, e ndjen që bën një lëvizje rrethore aku brenda? Po. Në këtë mënyrë mikson këto, por nuk thyhet. Fto vërtet. Shikon. Oh, se na fto dora. Super. Do bëjmë diçka alkolike? Tani, do bëjmë diçka alkolike. Diçka alkolike. Do e mbysim. Mhm. Okej. Okay. Se sa është ora? Wow, si fluturon ora. Më iku ora. Sa minuta kemi? Ne kemi eksaktësisht edhe 3-4 minuta. Okej, okay. Atë do bëjmë alkolik. Ja, do ta ja 7 minuta. Shikoj. Këto ingredientë ne kemi. Atëherë do marrim pak aniset. Ta shtypim. Okej. Okay. Riciklojmë lule shtrydhe që i përdorëm për dekorim. Shtypim. Lajm prap. Lajm. Do të thonë është kjo lula, si e ka emrin kjo? Kjo lula aniseti, është aniset. Aniset. Okej.
se që bëhet sambuka ose... Po. Si quhet ajo... Ne në Shqip, se, ne në Shqip temi anis. Anis, po. Shqip, tamam. Po. Anis edhe ajo në, në latinisht gjuhën. Po, ani që i thonë edhe, mos gabov shumë. E përdor italian. Që që? Që është ajo? O, shtypsja. Një shtyps. Okay. Do shtypim. Shtypim. Lajmin, me lullë shtrydhen. Okej, okay, edhe me anisetin. Do shtojmë qik ginger të freskët. Që nuk do e shtypim aq shumë. Okej. Okay. Super. Tani do e shtojmë qik spec. Spec prap. Spec, spec, shko, spec. Po ta them sincerisht, je barman një parë që unë shoh që përdor specin koktele. Po unë dhe frejmë. Jo, më pëlqen shumë kjo gjë. Kjo të bën super profesionist. Pse? Un... Sepse kur ke guximin për të bërë këtë lëvizje, do të thotë që i di gjërat, nuk shkel terren të panjohur. Okej. Okay. Je çik aromën e kësaj? Pra, ke freskin e lule shtrydhës. Ndjen lehtësisht pikantën e specit. Mm-hmm. Dhe me qenë se sot është dita gjinit, po. Do vazhdojmë një gjin gold. Okej. Okay. Voilà. Tani, gotin e kemi ftohur. Pa. Do marim. Okej. Okay. Këtë akullin këtu që do e zë, po zë? Unë thëm e zë. Po se zuri, do e punaj pra. Êshtë qik në ajer, okay. Po shkon vetë. Okej. Okay. A, që duhet e sepse ka bazament të mjaftushëm. Tani. Tani. Do shtojmë qik akull që të ftohim. Akull prap të. Se do shikerohet kjo, apo jo? Exact. Okay. Okej. Okay. Hopla, tani e bëjmë streng. Kështu duket roz, e... si koktel femrash. Por? Pastaj, ta këtë jep. Kështu që mos e para gjikoni. As njëherë. Se ka dhe spec. Po. Për burat. Është pikant kjo speci? Okay, është pikant. Me të vërtetë? Aq shumë jo, po. Është një qik pikant, zo? Është pikant. Okej. Okay. Qika pikant. Tek, tek. Thjesht, bukur, pastër. Koktelin do e vendosni si të doni ju. ABC. Po. ABC të treja kemi ne. ABC jam gjithë ABC. ABC. An, bën dhe C. Ja tek është. Po sa është i pari. Aja, B-ja dhe C-ja. E mëngjesit pastaj. Shiko, kam një pyetje. Pse rri dhe më kujtohet gjërat. Dhe kam një pyetje me cila mua më mundon shumë. Sa koktele duhet të pishish për të përtap? Ajo varet gjithmonë nga trupi, po varet nga pesha, nga gjatësia, të jesh mashkull dhe femër, mm-hmm. ke ngrën apo s'ke ngrën. Është si ai test i alkoolit. Mm-hmm. Që thot, po patë ngrën, po ishe 10 kg, po që e mashkull mund të pish dy gota. Ëh. Mm-hmm. Po edhe kështu janë me radhë. Po që e femër është formulë që zakonisht pak në Itali na i kërkojnë të vinim lokal atë. Okay. Kështë e cili gjente peshna vet, kishte nga nësë, kishte nga njështë mashku, kishte femër, edhe në dinë sa mund të pinte. Se sa mund të pinte. Ajo është me parafërsi pas të esë. Pytja e fundit, koktele me raki ka? Ka. Ka koktele me raki? Shiko, raki nuk është ta që kolajt bësh koktele, Edi. Sepse ka kryu edhe një fizionomit vetën, por që në qëse raki në bashkon me frutat fresta, për shumë, uh-huh. me frutat pyllit, me rush, me borzilok, me lajmin që e mbledh që i këtë aromen, uh-huh. Mund ta bashkosh, mund ta bësh gjysmë vodka, gjysmë raki, që ti lësh gradin alkolike, se vodka nuk ka karakter, nuk ka aromë të fortë. Pra, jep shijen e rakis, jo aq të fortë, por ndërkohë ke ruajtur gradin alkolike. Të lumshin duart. Faleminderit shumë. Mirë si vegeta dhe bëftë mirë. Unë do ta mbyll me këtë koktelin me spec, duke provuar këtë me spec, se kjo më bëri shumë përshtypje me të drejtën. Ajo roza nuk më rri, nuk më pëlqen gjyra rozë, prandaj po zgjedh të bardhën. Ilir, faleminderit shumë që ishe në program. Faleminderit shumë. Publicitet drejtemi pas pak, mos u ndani se kemi gjëra tjera për t'ju treguar.